me dhebin Hanbeli, transmeton Abdullah i biri Ahmed ibn Hanbelit. Tha e pyta babën tem dhe i thash, o baba im, qka me ndonë për kongët? O përgjith dhe tha, tha konga është një vepër e cila kultivon dhe rrit munafik lëkin. Ka thon Imam Malik, kështu tha Ahmed ibn Hanbeli, ka thon Imam Malik, inne ma je falu e ndëna fusat. Ka thon këta nuk e bojnë të na, vetëm ato të cilët janë fasika. Këta nuk e bojnë, vetëm ato të cilët janë të shfrenum dhe janë më katar. Nga Ibn Qudama, në librin e ati El Mughanni ka thon, nëse në thirësh me një darsëm, në darsëm ka alkohol dhe ka muzik, edhe nëse prezenton dhe mu nësh mi ndalu të dijat, ka thon ma mirë ash me prezentu, për arsije se mi ndal di harame. Nëse njënën prej këtin dhe se në nal, haram e kje me prezentu me shkunet darsëm, edhe nëse e vlavi jot, edhe nëse e kushja jot, edhe nëse e gjeli jot, edhe nëse e miki jot, e kje haram me prezentu në ta. Për çka? Për arsije se në ta ka haram. E ku ka haram, nëse s'mund është me ndalu, e kje haram me prezentu.